Ajo që patë ishte një pulë e hedhur brënda një motori avioni. Kjo video të rëndit se tregon një nga shumë testet që duhet i nënshtrohen motorve të avionve për para se të përdoren në fluturim. Edhe pse duke hedhur pulën brënda një motori mund të tingëlloj të rëndit se prisni derisa të shini se çfarë mund të bëjnë 3028 litra ujë në një motor. Por pse janë këto teste të rëndësishme? Këto do të zbulojmë në këtë video. Si pas Administratës Federale të Aviacionit, ndodhin mbi 10.000 goditje zogj çdo vit, mesatarisht më shumë se 26 goditje në një dit. Goditjet e shpendove në vit shkaktojnë rreth 1.2 miliard dolar dëme ndaj avionve fluturues dhe shumica incidenteve kanë shkaktuar shkatrimin e motorve. Nësi ju kujtohet mrekullia në Hudson, atëherë mund të jesh më i njohur me goditjet e zogjve se sa mendoni. Kur një tuv zogj që goditi këtë avion, goditja përfundoi duke shkatruar të dy motorët. Kjo tregon vetëm se çfarë një tufë zogj mund të dëmtojë. Për të parandaluar që zogjt të shkatrojnë, prodhuesit e motorëve kanë kuptuar një mënyrë për të testuar motorët kundër goditjeve të tilla. Një shpjegje e përdorur në këtë test është arma prej pule e cila është me diametër të madh ku një top me ajër të ngjeshur qëllon pulën e pajet në aeroplan duke përfshirë edhe motorët. Kjo shpjegje stimulon një goditje me shpejtësi të lartë nga zogu dhe përdoret për të parë nëse motori është i aftë të përballojë një goditje të tillë. Avionët më modern kanë motor që janë të aftë që thjesht të gëlltisin zogun dhe të vazhdojnë të rrotullohen sikur asgjë nuk ka ndodhur. Por nëse nga goditja është thyer një te ose diçka më e madhe, mund të rezultojë në fikjen e motorit, sepse motorët janë të projektuar të tillë ndaj goditjeve të shpendëve dhe të ndërtuar aq mirë sa rrallëherë shkaktojnë vdekje. Përveç zogut, sido që të jetë, është treguar se një goditje e shpendëve ende mund të rrëzojë një aeroplan. Ky test është mundësisht një nga më të rëndësishmet të motorit të avionit dhe duhet ta kalojnë. Motorët e avionëve ekspozojnë çdo ditë ndaj kushteve ekstreme të motit dhe shpeshherë detyrohen të operojnë përmes shiut dhe stuhive. Ekspozimi ndaj ujit në qiell do të thotë se secili motor duhet të jetë në gjendje të funksionojë siç duhet gjatë kushteve të tilla. Ato duhet të jenë në gjendje të marrin sasi të mëdha të ujit në mënyrë që të testojnë motorët se sa të aftë ato janë. Testet e gëlltitjes së ujit janë më të domosdoshme. Prodhuesit duhet të bëjnë këto teste duke futur me forcë një rrjedh ujë në motorët e ndezur deri në 3028 litra ujë në minutë në motor. Qëllimi i kryerjes së kësaj prove është që ujë të kalojë motorin dhe të qëllohet nga mbrapa pa reduktuar shtytjen. Nëse testi është një sukses, do të thotë që motori mund të trajtojë parashikimin e stuive të shiut. Por para se të fillojmë, do ju lutesha që t'i bëni subscribe këtij kanali dhe pastaj të klikoni në ikonën e zilës që të mos humbisni asnjë postim të ri. Krahas këtij testi, motorët gjithashtu kalojnë nëpër testin e erës. Errat e kryqëzuara mund të bëjnë që avioni të humbas drejtimin e tij, duke bërë atë pothuajse të pamundur të ulet apo të ngrihet. Përveç kësaj, errat e kundërta mund të shkaktojnë gjithashtu turbulenca duke bërë tehet e ventilatorit të motorit të dridhen duke shkaktuar dëmet e tehet. Për të shmangur këtë, kryen prova të errës ku ajri është i detyruar të kalojë përmes motorit me shpejtësi të lartë dhe disa shpërthime era të tërthorta të stimuluara detyron të kalojnë era të forta duke matur në këtë mënyrë aftësinë e tij për të përballuar këto era. Edhe pse uji dhe era mund të jenë një shqetësim për motorët, nuk i afrojnë zjarrit dhe ngrirjes. Temperaturat e ulta mund të jenë një problem i madh për një motor, veçanërisht nëse motori nuk është testuar ndaj këtyre kushteve. Një nga mënyrat se si testohet ky shqetësim është duke vendosur motorin në një mjedis ku janë temperaturat e ulta, duke lejuar motorin të kalojë ditë të tëra ose javë atje dhe shikohet se si vepron në atë temperaturë. Një mënyrë tjetër për të testuar motorin ndaj akullit është duke gjuajtur akull në motor të ndezur. Këto topa të mëdhenj akullit të ngjeshur të fort janë vendosur të imitojnë efektet e fluturimit përmes një stuhie breshërie.
Në këtë mënyrë, prodhuesit mund të përcaktojnë nëse motori do të dëmtohet nga akulli ose nëse është në gjendje të gëlltisë sa akullin dhe të vazhdojë të punojë. Kur vjen puna tek temperaturat e larta e të nxehta, prodhuesit kanë të njëjtat lloj testesh si testet e akullit. Motori është vendosur në një sasi të madhe të nxehtit dhe më pas inxhinierët do të vënë në punë motorin në temperaturën maksimale për të zgjatur periudhën. Ashtu si akulli që mund të jetë një problem, ashtu mundet të jetë edhe i nxehti. Këta motor mund të projektohen për të përballuar disa nga kushtet më ekstreme të motit dhe çdo gjë tjetër që vjen në rrugën e tyre. Një motor avioni duhet të funksionojë në mënyrë të sigurt në lartësi të mëdha. Nëse një motor nuk është i projektuar mirë, mund të dështojë të funksionojë në lartësi të tilla, duke shkaktuar një sëri dështimesh gjatë gjithjet gjatësisë. Për shkak se ky motor testohet në tokë në një mjedis që stimulon lartësitë e nevojshme, ky test është i njohur si testi i lartësisë ose i dhomës së vakumit. Ajo kryet në një enë nën presion vakum, në të cilën motori është testuar kundër kushteve të fluturimit në lartësi të mëdha. Dhoma ka të gjitha pajisjet për të imituar presionin atmosferik në lartësi të tillë. Lartësia në brendësi të dhomës vendoset duke pompuar poshtë dhomës në presion statik të ulët atmosferik për lartësinë e caktuar dhe atëherë numri vendoset duke furnizuar ajrin në presionin e duhur total dhe temperatura totale në hyrje të motorit. Ky test kryhet në mënyrë që prodhuesit të mund të përcaktojnë se si motori funksionon në këto kushte. Nëse gjithçka shkon mirë, motori është gati për të kaluar në testin tjetër. Por nëse ka shqetësim më të vogël gjatë provës, prodhuesit do të kthehen dhe do të bëjnë gjithçka që është e nevojshme të modifikohet në motor për të siguruar se do të funksionojë siç është planifikuar në të tilla lartësi të mëdha. Aftësia e motorit për të prodhuar shtytje të kundërt përdoret për të ngadalësuar aeroplanin gjatë uljes dhe ky është një komponent kyç i çdo motori që e lejon atë të ngadalësohet deri në shpejtësinë e dëshiruar kur të jetë koha për të ulur. Pa këtë, aeroplanet nuk do të ishin në gjendje për të bërë ulje të sigurta që rezultojnë në shumë situata katastrofike. Kështu që është bërë një domosdoshmëri për çdo motor të testohet për kthimin e shtytjes. Ky test synon të vlerësoj kushtet dhe sigurta operimi dhe vendos diferencën e ngecjes së motorit me kthimin e shtytjes të angazhuar. Ky test është kryer në një tunel me erë në shkallë të plotë ku stimulohet zbarkimi i avionit ndërsa kthesat e shtytjes janë të kyçura. Kjo konfirmon nëse shtytja mund të kthehet mbrapsht dhe mund të operojë në mënyrë të sigurt. Është gjithashtu vënë në dukje nëse motori rigëlltit karburant në marrjen e ajrit që është e rrezikshme për motorin. Ka pasur mënyra për të parandaluar këtë gjatë viteve dhe të sigurojë operacione të besueshme në shtytje të kundërt. Sot motorët e avionëve më modern nuk duhet të shqetësohen në lidhje me rigëlltitjen e avullit të karburantit, pasi shumica e tyre janë prodhuar me masa sigurie për të parandaluar që kjo të ndodhë. Megjithatë, ata ende i kalojnë këto teste si një mënyrë për të siguruar prodhuesit që motorët mund të kryejnë shtytje të kundërt, duke ndihmuar kështu avionin të ulet në mënyrë të sigurt. Në krahasim me motorët e përdorur 20 vite më parë, mund të themi me siguri se këto janë bërë gjithnjë më të qetë. Shumë prodhues kanë vendosur një qëllim për të bërë motorët e tyre të jenë sa më të qetë dhe deri në vitin 2050 thonë se motorët do të kenë ulur zhurmën e tyre me 65%. Nëse vendosni një motor brenda një ndërtese pasi funksionon me fuqi të plotë, do të merrni një nivel zhurme prej 140 decibel, që është e dhimbshme për çdo qenie njerëzore. Por kur i njëjti motor të punoj me fuqi të plot jashtë, nivelet e zhurmës janë brenda 60 decibel dhe brenda kërkesave mjedisore. Ka rregulla të ashpra për zhurmën e avionëve, kështu që çdo prodhues do të bëjë matje me saktësi për nivelin e tingullit të motorit të tyre. Kjo bëhet duke vendosur motorin jashtë ku mikrofon tepër të ndjeshëm vendosen rreth motorit dhe prova mund të zbulojë ndryshimet në zhurmë. Motori funksionon nga niveli i ulët në maksimum. Fuqia për të mbledhur çdo zhurmë të motorit e bën një motor avioni të kalojë në përfluturim provë ose teste të ndryshme në qiell. Shumica e testeve janë kryer në tokë, por sa më shpejt motori t'i kaloj ato, është koha për ta çuar në qiell dhe të shikoni nëse motori do të funksionojë siç pritej.
Në këtë mënyrë është testuar besueshmëria e motorit. Është e vërtet që një motor, përpara se të shkojë në qiell, duhet të certifikohet si i sigurt dhe i përshtatshëm për të fluturuar. Një pjesë e këtij procesi të certifikimit po merr motorët në ajër dhe për këtë përdoren avionet e modifikuar të njohur si shtretër provë. Një shembull është shtrati i testimit të GE-s Boeing 747, i cili mban motor provë. Shumëllojshmëria e shtretërve të testimit është e pafundme, por të gjithë kanë të njëjtin qëllim që duhet të çojnë motorin në qiell dhe të lejojnë për të treguar se çfarë është në gjendje të bëjë. Gjatë këtij testi, aftësia vërtet e motorit tregohet se si kalon të gjitha llojet e shpejtësive dhe manovrave, duke provuar motorin në të gjitha llojet e situatave. Gjërat kryesore që testohen janë se si motori funksionon në lartësi të mëdha dhe me shpejtësinë e tij maksimale. Pasi të përfundoj ky test dhe motori e kalon atë, ai pastaj është i certifikuar dhe përcaktuar si i sigurt dhe i besueshëm për të përdorur. Ai keni frikë fluturimet me avion? Na tregoni në komente nëse ju keni përjetuar ndonjë incident gjatë fluturimit tuaj.